informacion dhe transparent, se cilat janë masat e parashikuara për këto rrisje, të cilat do të prandalonin dështimin e një sipërmarrje prej miliarda eurosh që do të ishte në dëm të shtetit dhe të qytetarve shqiptar. Dhe ndërkohë, në 27 tetor, sipas vet akteve të qeverisë, na shfaqet si investitore edhe në Shëmi, është një kompani tjetër, kuptohet, me bazë në Dubai, e themeluar në vitin 2015, e cila është gjithashtu përket British Virgin Island offshore. Është e qartë se kjo është një aferë tipike mafioze, kundër interesave kombëtare, kundër interesave strategjike, edhe në drejtim të sigurisë kombëtare, por edhe në drejtim të pozitës së Shqipërisë për sa i takon rolit të saj si një faktor i rëndësishëm për zhvillimin ekonomik të gjithë rajonit, dhe është një aferë që mund të rezultoj me pasoja katastrofike edhe për vëndin, për detyrimet që mund të kryoj, për mungesën e zhvillimit dhe pengesat për të artmen, dhe i kosisht edhe për vetë finansat publike. Prandaj, Partia e Lirisë do të vazhdoj të investigoj më tej në këtë drejtim dhe do të bëj përgjese çdo autoritet që vazhdon të vënoj mungesën e transparencës për këtë çështje. Kjo aferë e përmasave të jashtëzakonshme dhe aferat të tjera si kjo kanë bërë që treguesi i besimit në ekonomi të bjerë në mënyrë të vazhdueshme. Dhe si pas vetë Bankës Shqipërisë, treguesi i ndjesisë ekonomike për shtatorin pësoi një rënje të mëtejshme me 2 pikë në muajin tetor. Dhe në këtë mënyrë treguesi besimit në ekonomi bie për të katërtin muaj radhësi. Ndërkohë, sikurse e dini ju, që baza kryesore e ekonomisë gjatë rilindjes është ndërtimi, i cili financohet kryesisht me para informale apo të pista, edhe ndërtimi ka filluar të marrë goditje serioze. Përsëri, sipas vetë vërejtimit të Bankës së Shqipërisë, kontratat porositse në ndërtim janë në rënje edhe këtë vit. Dhe sipas vërejtimit të Bankës së Shqipërisë për besimin e biznesit dhe të konsumatorit, në muajin tetor, treguesi që paraqet balancën e kontratave porositse në ndërtim shënoi një vlerë negative për 39.5% duke u thelluar edhe më shumë nga niveli 28.4% që ishte muajit shtator. Pra në një muaj kemi me gati 11 pikë përkesimin negativ përsa i takon në balancës kontratave porositse në ndërtim. Të gjitha këto pra lajmërojnë në situata edhe më të vështira për ekonominë shqiptare, por njëkohësisht në radhë të parë për qytetarët shqiptar, për sipërmarrjet e thjeshta, të ndershme, për investitorët serioz, dhe duke patur në vlerësim gjithashtu edhe projekt buxhetin që është tashmë në parlament dhe paketën e re fiskale, situata do të rëndohet edhe më tej, në dëm të qytetarëve, në dëm të konsumatorëve, në dëm të ekonomisë, dhe për këtë qëllim Partia e Lirisë do të paraqesë 10 amendamente e saj, të cilat do të bëhen publike në një konferencë tjetër për shtyp. Po, faleminderit. Televizion, ju keni thënë shpesh në daljet tuaja publike se